as një sulm nuk e ndalë këthimin e banorve në pronat e tyre. Kështu u shprej zë vendës Ministri i Administrimit të pushteti lokal Arber Vokri pas sulmit të ndodhur në Mitrovicën e Veriu. Një shtëpi në lagjen kroj vitakut u sulmua me koktejl molotovi nga ekstremis serb dhe më pas u përfshin nga flakët. Autoritetet kanë njësur hetimet lidhur me rastin ndërsa qeveria e dënoj ashtë për aktin duke fajsuar presidentin Vucic. Kërcenimet shantajet pamfletat terroriste nuk i friksojnë qytetarët dhe as institucionet tona për të vazhduar punën në të mirë të qytetarve në komunat me shumisë serbe. Veprimet të tila nuk mund të trembin shqiptarët që të kthejnë në trojet të tyre, deklaroj Vokri. A i ka theksuar se qeveria do të vazhdoj me ndërtimin e shtëpive në komunat veriore dhe rindërtimin e godinave të dëmtuara sa eksperti i sigurisë Nuredin Ibishi mendon se aktet ekstremiste për pengimin e kthimit të qytetarëve në shtëpitë e veta janë në funksion të planit shtat pikësh të Vučić. Ibishi bën thirrje që ogranet e sigurisë në vend të ndërmarrin masa parandaluese në terren. Në fillim të këtij viti qeveria e Kosovës ka filluar ndërtimin e shtëpive në veri për shqiptarët e zhvendosur që nga pas luftës.